Në zakonisht, kur vine dhe djenë të hirë, tonë nisin luj. Ta e mas mami, kur i shua që i luj dhe në hi i rani. I muj. Sa i sincer, mama. Unë e sarë që kom nejt me profesor Fitimin, këm ka të regu që është fitimtar i shpis këtë në shanë. Normal, normal, që gjithë kushtë të tërveti. Profesor? Na, për një me kemi një konkurencë të fort në shpe dhe luim gogja shpesh sha, për pasmi edhe tre vlezri tjirë, edhe natyrshëm që na kemi mësu prej babës edhe prej agjës, edhe këta janë mjeshtrit, po matë mirë janë kur janë anash, edhe shohen shumë a shumë poteza se sa kështu, balë për balë.